ardhë për të moshtruar dhe po që është limiti i familjes. Qëndron këto gjëra të tjera? Po, po. Ata janë kush i kena këtu. Nuk kena pas kur asnjë lloj problemi me ta. Burri jam ko ken shok me djemtë e tij. Edhe për këtë gjë që e kanë djerë ato, unë kam dhënë deklaratat e mija dhe në polici, më kanë pytë për ta dhe kam thënë që a këta dhe më thënë nuk kanë asë një loj lidhje me burin tem, se më kanë pytë. A habitem dhe më thënë si e kanë djerë, sepse nuk ka lidhje. Ne vetë si familje e deklarojmë edhe ina 100% sigurët se kjo në gjare nuk ka nëthë prej djali ti që e kanë djerë. Ata... I ti kena i tuku i shis, kena pas kur as një loj problemit, as një loj marveshjet me ta. Si ku e ndrejat në atë natë ka dalë në dhejtë darks, tha po i ku tha, më kërkaj mi dha një Gjokovento dhe një kapuq, po i ku tha dhe në Livate dhe po vi tha për 10 minuta. Nuk po vënej tha, se ishte të ra dhe shilën të i thonë që, të lutem i thosh mas delë se natë. Nuk vënoj tha vi fill tha. Ishte me këtë djalin këtu mrapa me këtë kujshin. Se i kishte ardhur domethën qysh në mizdita dhe e kërkuhte vazhdimisht. Edhe i kishte bëu disa muhabete, po një ngoçi fëmijë 17 vjeç nuk ia vume. Unë nuk me thën drejtë nuk ia vuna veç, edhe tu i thon tu e porosit burrin, por zonë mas nuk më rri thosh me te. Se s'na duhet gjë sepse e njihshim çfarë fëmijë tash te me ke merret. Dhe i thosht lutem ma su marri, o me thet pa i fmi, thet pa hajt ishto, nuk javu një vishin, e anashkalej se qa mund t'i bate, se qa ma ashto. Ka i gëndlejt darks, dhe nuk kina marrë vesht ma asil lajmë për te. Ska marrë vesht asil lajmë, më ka thonë që i po shkej me te, me njoftej dhe me thonë që ishte me, po shkote me te, në tregoj. Po ma gjatë nuk më ka thanë asë për qa po shkën dhe asë qa do të me bëa atje. I dini ju motivet e vrasjes? Unë nuk i di. Nuk e di se s'ka pas asë një loj motivit për me vrakush. Se s'ka pas konflikt me kërken edhe nuk i ka bëa kuj gjo. Asë nuk ka pas kërcnime që më thanë po e mërë dikush në telefon, po e kërcnën, po ose po kërcnën dikën kë. Nuk ka pas asilë e kërcnimit, kjo i ardhi për qef, me najt për qef, se qfar muhabit është mund t'i këtë thanë, nuk e di, se nuk ashtë shprej. Edhe e ka djerë jo, se kjo nuk i ka pas besim, ka kënë tip që nuk i ka besu, se e kishim i tuk ishi një fshim mirë. Për 15 vjeqarin që e ka djerë. Për 15 vjeqarin që e ka djerë për shpijet. Për kënë tjetër një nuk dim, edhe unë me folë këtë. Qa mesajit mund t'i këtë që? Nuk e di, burri është shprej, i ka thënë që nuk po të shkruj mesazhe, po di e që kur që një fotografi kalit, ti ndel, të dira. Një djo 17 vjeq, mi thënë ata, dikush është mrapa ti, që ja ka basë, nuk ka posë të sile konfliktit, një kena posë kujshi i tu, mas shpijet, nuk ka posë të sile gjojet, por që ka lidhje me litë, për këtë dhe më thonë, jep unë deklarat asa herë duhen që nuk ka lidhje, unë e kam dhonë deklarat në teme në polici, që më ka pytë policia, i kam thonë që ajë nuk ka lidhje me litë, nuk i ka në bërë gjatë asë më thoshin a ka lidhje. Me ta nuk ka pas lidhje, kina shku shumë mirë dhe më thonë, ata në kojnë keni, kina shku, kojnë pas roste, në kojnë hapë dherën, kur kina pas nevoj për me në hapë, po nuk kina pos lidhje me ta që me thonë pa hime, pa dalime, pa kina konflikte me ta. Arma që është ati në vëndjaj që është jetë, është e indrit, apo nuk e kina? Nuk e di, nuk e di sepse ka dalë për i shpijet vetë me një jelek. Nuk pa armë, sepse ja kam dhonë une, kam për cial diri të dira, dhe më tha po vitha, nuk po vënej thë 10 minuta sa që kejt me te diri në Livade. Qa kërkoni ju nga policia, nga drejtësia? Me gjithë se ku shë ka vra. Nuk ka pas asë një lojë arsyet për me vra. Një jina... Një jina... Nga ekspertiza ka dalë që vetëm është vrar apo është dhunu? Për zotën, ata thojnë edhe që e kojnë dhunu. Herë thojnë që vetëm është vrar, nuk e di.
Ajo është dhe më thonë, kanë thonë që i ka vrame në përgjunj. Po këj ka dalë dikuj që i e ka besu. Se këj nuk ka dalë me gjithë kanë nuk i ka besu kujtë. Dhe më thonë, burë e jem i të ndirë shpis, mi pasar dikush edhe nuk e ka besu. Nuk e ka fut mërënd pa ditë se kush është. Po ka e një. Për zotën, ajtë në vite i hinë 7 mujë, burë e jem ka kënë ka pas kuaj. Se ka kënë marë klikuash, dhe viti kërkote ka i herë kalin, po ki mund kishte qysh në tëtor 2020, që kë nuk ishte duk në i parët as mi fol, dhe më thonë. Në ka ardhë ditën e Bajramit, me ba muhabet me te, po që nuk ishte lidhje më ardhë, mi thonë muhabet, si kë 17 vjeç, që mund ketë një 17 vjeç me një 31 vjeç për bashk. Indri ka ken në kërkim. Indri ka ken në kërkim. Kishte ardhë se kishte kopa pa fëmijë, edhe Bajramin, edhe mas milan fëmijët papa, edhe ardhi me pa fëmijët edhe i nodhe i kjo. A nuk është e ka qëndrush? Ja, nuk ka qëndrush.